Shqipëria po e mbyll vitin 2021 me paqëndrueshmëri politike. Ngjarjet rëndësishme janë në zhvillim dhe duket se do të vendosin fatin politik të individëve, por edhe të forcave politike. Akuzat ndaj partisë në pushtet janë të rënda, por të pakrahasueshme me udhkryqin në cilin gjendet partia më e madhe opozitare në vend. Në 2022-shin janë disa çështje që presin të marrin përgjigje. Në vitin që po hyn, grupimi i rreshtuar krah ish kryeministrit Sali Berisha duket se do të ketë ballafaqimin final me grupimin e kryetarit aktual Lulzim Basha për dominimin e Partisë Demokratike. Komisioni i rithemelimit i ka vendosur kryedemokratit një ultimatum që liroj ambientet dhe punës së kryetarit të partisë, si dhe të bëj dorëzimet përkatëse te komisioni përkohshëm i rithemelimit të PDSH deri në datë 5 janar 2022. Kërkohet nga ana juaj që të merrni të gjitha masat përkatëse për ta jetësuar vullnetin e qartë të demokratëve, duke liruar ambientet e punës së kryetarit të partisë, si dhe duke kryer menjëherë dorëzimet përkatëse te komisioni i përkohshëm i rithemelimit të Partisë Demokratike deri më datë 5 janar 2022. Janari të 2022-shit nuk do t'i mungojnë as protestat. Siç është paralajmëruar nga veti ish-kryeministri Sali Berisha, më 8 janar pritet të mbahet një protest kombëtare, jo vetëm kundër narkoshtetit, siç e etiketon Berisha qeverisjen socialiste, por edhe për futjen në zyrat e PD nëse Basha nuk largohet. Ky vendim, sipas liderit historik të PD-s, është i paapelueshëm. 8 janari është përcaktuar datë proteste kombëtare, 44.000 anëtarë dhe anëtarë të Partisë Demokratike që firmosen të bëjnë historinë, do të marrin në dorëzim ndërtesën e Partisë Demokratike. Në 22 mars të vitit 2022, demokratët kanë thirrur edhe një kuvent të ri, i cili do të zgjidhë strukturat e reja drejtuese të partisë. Mënyra si do të rrjedhë ngjarje deri atëherë do të përcaktojë edhe se kush do të marrë drejtimin e PD-s. Një tjetër moment i rëndësishëm që pret marrë përgjigje në muajt e parë të vitit të ardhshëm është se çfarë do të ndodhë me presidentin Ilir Meta. Gjykata kushtetuese ka përcaktuar datën 18 janar për seancën plenare ku do të shqyrtojë vendimin e kuvendit për shkarkimin e presidentit. Në 9 qershor 2021, deputetët e kuvendit të Shqipërisë kanë votuar për shkarkimin e presidentit Ilir Meta me 104 vota, me motivin se ai ka kryer shkelje të rënda të kushtetutës.